të ndërruar teleshikues, sërish nga New Yorku, do dhemi me një veteran, të thëmë, të qeshtis kombëtare, kështu kontribus, por edhe pasus, pasar si një familje, jashtëzakonisht patriotike, familje së në Përleshit, zoti Lek Përleshi, profesori gjuhës angleze, tash dy dekada këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Lek, së pari, të përgëzoj për aktivitetet që bani dhe nuk ndaleni. Pyetja para imja do të ishte cilat janë sfidat e komunitetit shqiptar djela sot këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Zëtë dhe, përshëndes, përshëndes e kjarë, ta japesh një kontribut për qashtë e kumëtare. Besoj se edhe ardhja juaj do të jetë në dhemjes shumë për ta paraqitur pak a shumë mendimet tona na që jetojmë të në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për qashtën kombëtare, si të mos për Kosovën. Do të mundohem shkurt, me qenë se edhe të tjerët para me kanë bizetu rrës e qashtë, na të gjithë përbja kemi një ide të përbashkët, vetëm për qashtën kombëtare. Ne në lidhën traditët e kalume, me të sëtëmën, Shqiptarët e Amerikës janë ata. Unë kam marrë rolë, ty kërën asukta tjërët, këto, se ka dhënë një kontribut shumë të smushëm për qashtën kombëtare. Duk i të regu Kosovës se rruga kryesore për një shqiptarët është Perëndimi, është Amerika, që ajo në kanë dimu, se në korë nuk i kemë pasë lirinë. Liria erdhe atëherë kur Amerika dhe NATO i të regu në Serbisë, se me Kosovën s'ka lirinë. Mirë po, një kontribut i jashtëzakonshëm është dhënë pikërisht nga thelbi i asaj që ne sot po bisedojmë, nga vatranët, nga aty ku ju bani pjesë për plot 20 vite, cilat ishin ato sfida. Nuk ishte dha që letë të deportohet deri në State Departmentin Amerikan, deri të Këshilli i Sigurimit, deri të miratimi i rezoluta. Mendoj se pa vatranët vështirë se do të kishte një qasje më shpejt. Ashtë masë e vërtetë se vatranët eksiston këtu në Amerikë që në 150 vite. Ta ka vënë kontributin prej fillimit e deri me sot. Edhe të tjerë që kanë bashkuar të mënë vatranëve, mirë për kontributit të në shumë i malë, ishte Lëvizja, Washington, New York, pjesë tjera të mënë në Kemerika në pjesë tjera të Amerikës, që kanë dhënë një kontribut për ta njohë të Kosovën, se ne jemi ata që do të ndihmojmë materialisht, fizikisht, psikikisht, vetëm për qashtën kombëtare. Nuk ishte letë se njështë dhe kanon edhe jetën gjatë udhimit për Washington, vetëm për t'i tërgu botës, se ne shqiptarët jemi pro-amerikan, pro-evropian, dhe në ka po e pa drejt me shekuj, historikisht. Pra ndaj e lusim zotën që më të vërtet jemi në vendin e bekuar, që mësojmë demokracinë. Duke dashur që duar i silë edhe njëherë në kujtis demonstratat, protesta, kontributin nga anë e materiale që lufta në Kosovë nuk do të kishte fara kuptim pandime në juve, anë një ndime jashtëzakonshme, por edhe pas lufte, në përgjithësi, si e shifni ju tash qështjen shqiptare nga kjo pikpamje për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a mos po devijon shoqëria jonë është një aspirim i armiqve tjerë për ta devijuar atë rrugtimin do të thotë pro-amerikan që ekziston në gjenet e popullit shqiptar të Kosovës. Ka qenë një teori përpara për të fitu luftën si në paqe apo edhe në luftë, është për qaje së ndë. Tani e kufit janë të hapër, që e vinë për gjitha pjesën të botës, dhe çdo kush ka mundësi me ndërhyrje mëna për rrugtimet veta, për qashtet veta, personale, poshtetore, si do tjetë. Kosova, tani për tani, mund të jetë në rrezik se në liri të madhe mund të bëhen gabime të mëdha. Ne duhet t'i tregojmë botës se ne jemi pro-evropian. Ne, teorinë më të bukur e ka dhënë zoti i shkretari Ibrahim Rugova. Ne jemi pjesë e kësaj shoqërie, pjesë e Perëndimit. Edhe duhet ta njehim këtë rrugë. Shumë mirë dim se
Shqiptarët 500 vjet ka sundur Turqia, 100 e kusur vjet Slavit, Serbet. Faktikisht është. Edhe këto kanë bet veterina e atëhershme që po rinjallën edhe njëherë. Se në gjatë lirisë ka mundësi me pagesa, me forma ndryshme, me fonde, me financime, me fonde, shoqata, financime, të cilat sillin jashtëzakonisht probleme të mëdha. Sillin shumë probleme. Në pjesën kryesore të tematikës, të cilën folëm për mbeturinat e ish pushtuesve që kanë mbetur, kohëve të fundit, një mik i juaj, një dashamir i juaj, një bashkombas i juaj këtu në Shtetet Bashkuara, një biznesmen i devotshëm, zoti Mill Xhuraj, ka vendosur që të ndihmoj një hapin e një dritare informative në qytetin e Pejës. Si e shihni ju? Mos është kjo ajo e duhur që faktikisht këto lloj mbeturinash që paraprakisht i folet të binë në kundërshtim me orientimin propërndimor dhe ligje. Si e shihni ju konkretisht këtë gjest të zotit Xhuraj? Për këtë gjest, unë jam shumë i kënaqshëm se një bashkëvendas Sokull Mjell Xhuraj që më të vërtet nuk e kam prejt për tina se këtë gjitha këtë mund të mi bon. Kjo ka thonë edhe materialisht, edhe fizikisht, edhe është lidhë me njerës, nga njëherë të mundu është mu lidhë me njerës të duhur, po gabon, lidhë me njerës që nuk e meritoj të dina. Ta kur në gjova që do të hapë televizionin në pej, se kurse i liju zotit detaj, është, ka bisedu dhe me ilustrasin, është një punë më të vërtet që të shpresin për të treguar asaj Kosove, edhe ma shumë, ku e kemi na vendin. Kjo të regon një kulturë vërtet si duhet. Zotin Mjell Xhuraj ka në më të vërtet kontribut edhe materialisht, edhe psikikisht, edhe me ku. Se kua nga një herës, si thujnë ta Amerikanët, time is money. Edhe një po, është pak e qutishme, sepse mjetët e informimit dijen se nuk janë institucione profitabile dhe ne kemi shumë shembuj të shumë biznesmenve tjerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të cilët kanë investuar nga ana profitabile. Nësa aty po investon në një dritare të informimit që nuk është edhe ashtë profitabile. Por është pak për të... Kjo është shumë pozitive, kjo ka një ndryshim se interesat personale që të kush i ka, që do të shkon kryon në kushtë më të mija në Kosovë, i ndihmon edhe njerëz dhe familjarë që janë, ato nuk logaritën që ti ke ndihmon Kosovën, po ti ke ndihmon familjen tonë. Kjo, ka një rasit posashme, se po del media dhe po jep kontributin financiar për t'i treguar botës po dhe personit adekuat, me sa unë e posho e ka gjetur, që vërtet e që në rrugën e duhur, në rrugën pro-evropiane, në rrugën pro-amerikane. Mos të gaboj shqiptar të vazhdojnë, se ne jemi shqiptar para se gjithash. Po mërë parashu si dhe të besim i takon. Se kjo ne jemi vllazër. Dihet, na një familje ka kaluar historia e popullit shqiptar. Nëpërmes të tyre, armiku e gjan formën e ndryshme që depërton shumë më lehtë, po njerëz që janë vërtet kombëtar, nuk e intereson çështja fetare për më shumë me hi aty ku nuk na takon. Ne duhet ne po kemi dhënë kontributin për katedrale, që kemi bën 2 milion dollar, nuk kanë qenë vetëm katolikët që kanë dhënë kontribut. Ja, kontarë. Po, kanë dhënë njerëz që s'kanë qenë katolikë, kanë qenë tjerë, besimit muslimane, ortodoxe, ka po dhënë. Gjem Gjema e ka dhënë 100.000 dolarë. Të parën herë ka orë dhe ka dërëzur qekën, vetëm për të tërgu botës se na jemi shqiptarë, pro evropianë. Ndo është të kuptane. Dhe kemi vlera se përse të mburëm, i kemi shëntërë. Ne mund të mburëm me këtenja dhe nuk do të largohemi kësaj rrugë. Se kjo është rruga e vërteta. Edhe mos largohemi nga Amerika, asë nga Evropa, se rrugën e kemi këto. Tash, kryeministri i tashëm, Ramush Haradinaj, po i tregon faktikisht Kosovës dhe botës, ne kemi rrugën këto, ka Evropa, ka perëndimi. Nëse devijojmë, atëre humbim të gjitha shpresën. Po faleminderit se jeni ju, e merrni këtë program, dhe këtë program do të jetë. Pa tjetër. Mjaft i shëqyrshëm, do të përcjellet edhe në diasporë se kemi edhe këtu televizionin shqip, edhe do të shohin njerëzit se më të vërtet është një kontribut i duhur tash. Unë të falenderoj që keni ardhur edhe kjo do të ketë një hap shumë të madh që njerëzit do të bashkohen. Unë desh jo vetëm ty, por të gjithë ata kontributues, të gjithë ata biznesmen shqiptar, ata patriot shqiptar që kanë ndarë nga fshatin e Gojës për çështjen tonë kombëtare dhe duhet t'i falenderoj përzemërsisht dhe t'u jem mirënjohës për herë.
Andaj ne nuk jemi sot rastësishtu, jemi për të ndarë atë knesi, po edhe atë dhëmbje dhe atë rrugëtim që kemi kaluar. Duhet ta kemi në dosjet e historisë se njerëz si ju dhe në përgjithësi një komunitet shqiptar që nga diaspora e bëri atë dhëmbje krenar është për të mburur. Kështu që faleminderit edhe një herë për bashkëbisedim. Dhe të mirë presë në studio të televizionit të në krejnë. Faleminderit. Kam dhe diçka me shtu, ndoshta aftu e tepërt. Absolut. Mbaj men, kur ishim për dorë të arsimit në Kosovë. Faktikisht, ne kemi mbajt arsimin në përshpia private, se shtetin e morë. Unë jam, pa ajo qenërata e shkollove që kam viju në përshpia. Kështu që ishte punë shumë e madhe për me mbajt. Por shtetin paralel e kemi mbajt në arsimi. Edhe ne do të jemi krenar. Atëherë u falke që, kur të shlirohemi, arsimi do të ketë rolin nëmër një, të ndihmojë arsimin. Për të krijuar kushte e për të dhënë Kosovës hapur, duhet arsimi ta ngritni. Duhet një reformë, me gjithë atë... Po isha drejtor shkollën e Jagut, ne kemi mbajtë, kjo është gazeta e parë, që më mërmenja se shumë pak shkolla, gazeta e parë, qëndresa, shumë pak shkolla edhe heqë, nuk kanë guxuar në shtrenet pasë, për na kemi mbajtë, këte për të mbajtur pushtetin tënë gjallë dhe për të treguar pak a shumë tjerëve që na ekzistojnë. Ishte arsimi rezistenca më e fuqishme. Rezistenca më e madhe ishte që nëpërmes arsimit. Nëpërmes arsimit. E sot arsimi ende është në nivelin e duhur, në nivelin e duhur. E duhet t'jepë të rëndësi, duhet shkollor të fëmijë në mënyrë si duhet, mos mendoj që duhet vetëm me dalë për jashtë, se kohët kanë ndryshuar. Duhet mendoj, ne që jemi këtu, une, Luzi e shumë të tjerë, ne vetëm për Kosovën mendojmë se kemi dalë vërë edhe dëshërojmë që kur shkojmë atje të shohëm Kosovën të esë përpara, jemi shumë të njëmë të rëtërë, jeta jona shumë ma mje. Ju jeni bita ati dhe të asaj tokë dhe jeni të mirë së ardhën kur të në studiot e televizionit tonë. Fajndesh. Uri apë njës për mikë pritjen. Fajndesh, po ju meritoni se jeni njeri edukum edhe kuptoni jetën e mundohene që paka shumë mjë të rëgut aty në atje që kjo është rruga në përmes të informimeve drejta, me gjithë se së Facebook e shumë se në dalen gjana që nuk janë kërkun, nuk i përkasin në realitetet, e atëherë njerëzit mund të kyqen aty kusë duhet, por televizion është puna ma primare që duhet me qenë, i shala ju keni sukses dhe keni me bashkë rrugën e duhur. Falenderoj shumë.